отлично. Rrëfimi i Sarajevës nga ushtria dhe paramilitarët serb u zbatua edhe në Rahovec. Snajperist kudo në kulmet e shtëpive, civil të vrarë rrugëve. Listën e eliminimit e mbante një snajperist me përvojë në luftën e Kroacisë. Korriku në nxehtë 98-s, snajperisti serb me prejardhje nga Prizreni po e kalonte në këtë kulm vrojtuese. Veprimtar politik, burra, gra e fëmijë gjetën vdekjen nga dora e tij. Derisa një ditë u përball me djemt e UÇK-s. Terrorin dhe vrasjet që po e zbatonte snajperisti i ushtrisë serbe brenda qytetit të Rahovecit, po i vëzhgonte ushtria shtrimtare e Kosovës. Më datë 19 korrik të vitit 1998, snajperisti i ushtrisë shtrimtare të Kosovës ishte vendosur në këtë vend dhe i njëjti kishte eliminuar kundërshtarin e tij. Vrasja nga mbi 1 kilometër distancë e tërboi makinerinë serbe, për çka filluan hakmarrje në civil. Të vënë para tytave të armëve, ata gjetën strehim këtu në teqen e Sheh Medinit. Në oborin e teqes dhe shtëpive bashkë me mbi 4.000 civil, ishte edhe djali një koqirit, Ylvi Shehu. Të nesërmën, kur babajt e ti Sheh Medinit, i erdhi lajmi se nisën masakrat. Ylvi u tregon se nga Afrika filluan të shpërndahen. Krejt ky popull i 4.000 vet, fillojmë me dalë këtu për mu dorzu. Kolona civilve u nis rrugës kryesore, gjithmonë nën vëzhgim të snajperistëve e po ashtu të serbëve lokal, të cilët presnin vetëm urdhrin. Ekzekutimi pa mëshirë, sipas shehut, nisi kur arritën në këtë vend. Kur kanë fillu me kriz, kanë kyrë kush është me këpujtë zbarë. Kanë kriz një herë, në atë masën me marë për mrapa, këta dy pushko me të reze, me si të mi i kanë pa, qysh dejnë gjys metre i kanë qu fyshekt. Disa ekzekutuan këtu tek lapidari që mban emrat e civilëve të vrarë. Shehu bashkë me një grup arritën që të shmangen ekzekutimit. Ai shpëtoi por jo edhe babai i tij, të cilët serbët i u hakmorrën për rolin mbrojtës që kishte ndaj civilëve. Edhe baba këtu i hec kështu, dy vet polic, i treti për mbrapa në anën e shmajt tri këto me tri plumba, edhe baba bjen kështu. Gjatë kësaj ofenzive, serbët vranë dhe masakruan mbi 150 shqiptarë, shumica civil të pambrojtur. Disa u zhdukën e disa u morën peng. Organet e pushtetit serb në Prizren, më 22 korrik të vitit 1998, në varrezat e qytetit hapën dy grupa të mëdha, ku i varrosën shqiptarët e vrarë gjatë ofenzivës në Rahovec.